Alianca për Ardhmërinë e Kosovës po vazhdon punën rreth mocionit ndaj shevrisë së Kurtit e iniciuar për lajmëruar muaj më parë. Po patjetër që po punojmë rreth mocionit, deklaroi deputeti i kësaj partie Palekaj. Qëndrimi i Aleancës është që të insinjohet mocion mosbesimi për kryeministrin Kurti. Mocioni bazohet në dy zhvillime të fundit. I pari është rrëzimi i suverenitetit dhe i sigurisë në veri, dhe i dyti është prishja e marrëdhënieve me SBA-n dhe BE-n. Mocioni është zgjedhje për këtë situatë të krijuar. Kryeministri Kurti në vend që të bashkëpunojë me SBA-n ka bërë një plan të vet, nuk ka bashkëpunuar me Amerikën, por ka nxitur një konflikt në veri që i konventon Serbisë dhe Rusisë. Kishte thënë Musha Radina i pas tensioneve të krijuara në veri të Kosovës sipas të cilit zgjedhja vetme për nisjen është mocioni. Për qeverinë nga se kryeministri Kurti ka shkuar në ekstrem. Por këtë nismë të Radinajt po i shuan vetëm një ëndër analisti politik Faton Mehmeti.